Edhe pak dit në ndajnë nga 7 nëntori, dita e festivalit e 25 shqiptar të New Yorkut. Qendra Nën Tereza e Kishës Katolike, Zonja e Shkodrës, jufton të telefononi sa më parë në njërin për numrave që shfaqen në ekran. Është fjala për veprimtarinë kulturore më të madhe të shqiptarëve të Amerikës, një skenë e madhe për një kulturë të madhe. Këngë dhe valle shqiptare të interpretuara nga breza të rinj të lindur dhe rritur në Amerikë do të pushtojnë zemrat tuaja, prandaj mos mungoni.